asnjëherë mos shaj askënd. Asnjëherë mos ofendo askënd. Asnjëherë nëse don ti jesh me Kur'anin dhe me profetin. Asnjëherë mos thuaj fjalë që ja lëndon zemrën. Asnjëherë mos e bën të them një krim të keqe. Tjetri është i lumtur. Tjetri është një vet. Tjetri është në paqen e vet. Shkon ti si zullumqari i vogël, i flet fjalë që ja plagos zemrën. Këtë se don Zoti Gjithësisë, këtë e dënon rand. Lej njerëzit qetë. Ke mundësi të japësh zemrave tyre lumturi, jepi. S'ke mundësi, mos i bën. Mos e bën zakon të flasësh fjalë pa i menduar. Mos e bën zakon të ja plagosësh zemrën tjetrit. Mos e bën zakon që ai është i lumtur ti e hidhron. Mos e bën zakon që ai është në dobi ti jep dëm. Qofse s'ke mundësi ti bësh njerëzve mirë, mos i bën atyre keq. Se Zoti pastaj do të dënojë rand. Mbas kësaj nëse ti si kërkon halalin dhe nëse ai nuk të fal, ditën e gjykimit ti do japësh llogari. Ditën e gjykimit s'ka euro, s'ka dollar, s'ka para, o do japësh nga veprat tuaja të mira ose do të marrësh nga veprat e këqija të atij të të mbartën ty dhe pastaj hidhesh në xhenem pa pikë mëshire. Mos i bën padrejti njerëzve të madhit Zot. Dhe nëse dikujt i bën keq, atëherë kërkoj atij të falur dhe halale. Dhe nëse do të nderohesh për krahi njerëzit, duaj njerëzit, sillu mirë me njerëzit, nesër do vdesim, do jemi në varr.